Kemi përgatitur një kronik në fakt, e ka përgatitur Adi dhe Gloria. Ato kanë ikur në Mamurras dhe kanë pyetur për një komentator të famshëm. Po s'ke shoh, javës tjetër diku janë në Nikol. Jo, jo. O, do të marrim gjithë Shqipërinë mbar. Përpara se të fillojmë të them diçka. Atë ditë kur ka qenë Adi në Mamurras, më telefononin njerëzit, më çonin mesazhe, ka ardhur fiksi për ty. Edhe unë ç'është kjo, ç'a kam bërë, sepse fiksi zakonisht kur vjen të cëpton, e ke parasysh ç'a pas kam bërë. Do të thonë as punë nuk jena këtë ditë. Diçka pa kronikën se çfarë thon njerëzit në Mamurras. Është bukur saq, po shive shikshin. Tani e ke kronikën. Fillon diësat. Përshëndetje Manush, përshëndetje Tovarena, kemi ardhur sot në qytet vogël që ndodhet jo shumë larg Tiranës, dikur quhej qyteti Mimozave. Po ti ku e di? Masi ti shpaf. Në fakt kemi ardhur për një mision special dedikuar një personazh që ndodhet në studio. Dhe ai është Kostandin Pulaj. Pra më sakt ndodhemi në Mamurras. Bashkë me Glorën në qendër qytetit do marrim disa intervista dhe në fund do ta mbyllim. Apo ta lëmë surprizë? Jo, dhe lëmë surprizë, po ka dy surpriza. Si fillim, dua të falenderoj Top Arenën që më solli këtë vend të mrekullueshëm në Mamurras, që s'kisha qenë kurrë përpara, dhe të dytën do e zbulojmë në fund. Okej, mirë, Gloria. Ikim, nisemi. Quna, përshëndetje, Quna. Përshëndetje. Si u kam? Mirë se u gjeta. Përshëndetje. Na fani për bezdim, por kemi ardhur me një mision caktuar për të respektuar një patriotin tuaj, një personazh famshëm tashmë që është bërë në Top Arena, po flasim për kë? Kostandinin, shumë djalë i mirë, profesorin e Rumit i respektuar. Libri i Ismail Kadares, Kostandini solli Dorontinën. Po tek Top Arena, kush e solli humorin? Kostandini? Po. Bravo. Ka një sekret për të thënë për Kostandinin se ne nuk e dimë. Po. Kret gjithë të botë, se ti vesh kineze e ka ngel bamsu. Kush pëlqen më shumë, Antonella apo Alesia? Antonella. Antonella. Po Kostandini, ja. Kostandina falë, dha, po ka dhe njerë që nuk njohin. Që që, falem të virin. Përshëndet, ja kalosh, e kemi ardhë, për t'i gjithë folen Kostandinit. Kostandin Pulës. E ka qërë më për në skime. A djali Pjetër Pulës. Po, djali Pjetër Pulës. Qaja është. Është komentatori demokrat të Top Arena. E di. E ndjek, Top Arena. Po, po, kërë. Vetëm për Kostandinin e ndjek. Po, dhe shpreti. Falem dhe. Po e ka të dherën Kostandinin? Falem dhe. Që të shkoj në lojë, mund këtë dherën e dhe shtabin jote. Oke. Kja babaj dhe? Babaj Kostandinit. Pjetër Pula. Përshëndetja. Të në gazetar për të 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 Tani, ti si baba dua dy gjërat vogle që ka gabim Kostandini. Që, prindi për fëmijën, nuk mjafton të kollitet në televizor, se i duket gjoja më e bukur. Ne erdi, jemi befasu plëtsisht. Këtë emocione, që? Shumë. Po si për fëmijën, po nuk e pritja. Kur e shof atje ke lunatikët, atje është dhe dvetja. Që ta kuptosh o Daniel, se nuk është qartë, është i qartë, që si kupton ligjet parve. Dërsa këtu është pak hapsajt, është po prapë se prapë e përbalon. është rol, është rol. është prapë se prapë, është në rol, është në rol. Pse shënoj golin, Kostandin? A, qa pyti është bënë ju. Gol, Benfica. Gol! Du të falenderoj komplet stafin e Top Channel për mbështetjen që i kanë dhënë djalit tim. Po Manushi? Manushi është i veçantë. Zonje si e? Qa sysh pas kemi zonje? Pësi, ma si... Gjuni nga ka morë? Gjuni nga ka morë, nga ty nga baba. Dhe dy, dhe baba dhe ka mami. Po Arena kam pa disa herë. Po? Dhe me thonë drejtë më ka pëlqyer sepse është njëri që shumë inteligent. Dhe punon shumë me fjalë. Gloria për mua duket vajzë simpatike, e mirë. Gloria normal, unë e marr kudo se është problem fare. E gjitha burrin. Hajde. Hajde pra mirë pashë gjithë mia. Kaloni bukur, hajde. Trasto vetë bravo. Po, ika, ika. Faleminderit shumë. Kronika për Kostandinin. Kostandin, si ndihesh pas këtyre pamjeve? Pam shumë në siklet.
Jam bo ujnë bjes. Spari, Manush, ajo është arsye pse nuk largohem nga mamurasi. Kam thënë që edhe ministrë po t'jem darkën e hanë mamuras, sepse aty... Unë ma dje u habita pse s'nëzoret në një nga ata që më kanë dhënë dru, do me thonë, por nuk e di pse. Ani ti e di që Gjira Spanca si autore Shizën Topit është duke me ndurë finale në madhe të aboja tje?